pjesën e Prishtinës dhe mbeturinave se sa janë të organizuara? Po, është e vërtet, ju qysh në fillim e ca këtë qërnjo prej, kësha me thonë probleme më të mëdha për qytetarët në kryet qytet janë menaxhimi mbeturinave. Është një situatë as pak e mirë dhe vështirë cilën e kemi trashegu, si me ndërmarrjen e pastrimit, gjithashtu edhe me pjesën e infrastrukturës. Kur po them pjesën e infrastrukturës, po flas për lokacionet e mbeturinave në të njëjtën kohë edhe për kontinjerët. Ne qysh prej fillimit kemi punuar në masterplanin e menaxhimit të mbeturinave, bashkë me Pamkosin, me Gizin Gjerman, gjithashtu edhe me asociacionin e komunave, edhe me ndërmarrjen e pastrimit. Kemi pas vizita të ndryshme studimore, kemi pas takime të ndryshme me institucione edhe me operatorë të ndryshëm në për shtete të ndryshme, qytete të ndryshme, si në Gjermani, në Turqi. Tani para fillimit të implementimit të masterplanit të menaxhimit të mbeturinave, jemi në Ljubljana, realisht është vizita e fundit të cilin e kemi planifiku, para se me fillu implementimin e masterplanit të menaxhimit të mbeturinave. Sot kemi pas, realisht dje kemi pas takim me asociacionin e komunave slovene, sot kemi pas takim me odën e shërbimeve publike, me institutin e vetë administrimit për shtetit lokal, nesër do takojmi me qendrën rajonale të menaxhimit të mbeturinave, dhe ditën e fundit të ajte kemi takimin e fundit me komunën e Ljubljanës dhe realisht e mbyllim këtë ciklin e vizitave studimore, pasaj edhe takimeve, prezentimit të masterplanit tonë, ideve tona, që ka përmendojmë e implementu në këtë qytet, kemi marrë të gjitha rekomandimet prej tyre, komentet, andaj tani po presim që prej mujtë tashëm me fillu me implementim, me thirje të tendereve dhe pastaj me fillu me implementim. Në përgjithësi kemi diskutu për sistemin e menaxhimit të mbeturinave, pjesën organizative, pjesën operative, metodologjin për përcaktimin e shërbimeve, metodologjin për përcaktimin e tarifimit. Kemi folë edhe për trajtimin e mbeturinave, pastaj lokacionet, modeli i kontinjerve i cili do të përdoret në zonën urbane, zonën periferike dhe në zonën rurale. Gjithashtu kemi folë edhe për deponit, edhe pse deponit menaxhohen nga niveli nacional, gjithsesi ka qenë e pashmangshme që të mos diskutohen. Pastaj besoj që në Prishtinë do diskutojmë edhe me KMDK, në cila është përgjegjëse për menaxhimin e deponive, për të diskutuar edhe me ta dhe për me pa ndërlidhjen e cila ka të bëjë me menaxhimin e mbeturinave apo në të njëjtën kohë edhe të deponive. Andaj tash, më qartë se kur, kisha me thonë si kristali i pastër, është masterplani i menaxhimit të mbeturinave i cili tani veç duhet me fillu me implementu. Kur po them është i qartë, po flas pra për me fillu, realisht vishë është fillu me pastrimin, regjistrimi njësive banuse, pastaj kemi me folë për metodologjin e përcaktimit të çmimit, gjithsesi edhe me ekspert të jashtëm, pastaj kemi me fillu përcaktimin e lokacioneve, duke ditë që disa zona nuk kanë lokacion të kontinjerëve, disa prej tyre lokacioneve ekzistuese nuk janë ato të duhura, sidomos në zonën urbane, pas përcaktimit të lokacioneve, atëherë kemi implementimin e kontinjerve nëntoksor, i cili mendohet me u bo në zonën urbane, gjysëm nëntoksor, zona periferike dhe pasaj zona rurale, apo shërbimi derëm-derë do të jetë shërbim me dy lloj të kontinjerve, 240 litrësh, ajziu i cili ka të bëj me mbeturinat mix, po të përzira, dhe kontinjeri gjelbër, cili ka të bëj me mbeturinat e kompostushme, duke ditur që neve që kemi funksionalizu qendrën e kompostimit. Veprimi tjetër i radhës cili duhet të ndërmerret këtë vit në kryeqytet është edhe qendra për grumbullim dhe trajtim të mbeturinave vëllimore dhe ndërtimore, duke ditur që ky lloj i mbeturinave në kryeqytet është shumë problematik, duke ditur që ndër vite kryeqyteti nuk i ka trajtuar ato, por realisht nuk ka ndërtuar asnjë qendër e cila kishte me bë grumbullimin. Në të njëjtën kohë për mbeturina vëllimore dhe ndërtimore kemi diskutuar edhe për pjesën operative se si të ofrohet shërbimi tek qytetarët, kush mund të jetë operatori, cila është flota, makineria cila duhet. Gjithashtu kemi diskutuar edhe për makinerinë, flotën, edhe për kontinjerët nëntoksor dhe kontinjerët gjysëm nëntoksor. E qartë, zoti Musiu, thatë ndërrisht ashtë që e keni më të qartë pra sa kristali gjithë planin dhe tani do të filloni me implementim. A do të jetë e vështirë implementimi dhe a do të marë kosh, kur ti mërë të lutem? Dhe realisht kohë mundet me marë për asyje se po flasim për një sistem kretjetë. Sa kohë do të marë gjithë këj projekt, sepse, si shtatë dhe jo, është një problem shumë i madhë? Realisht ne mendojmë që deri në fund të vitit me fillu implementimi, me fillu gjithës implementimi edhe i sistemit nëntoksor, edhe i sistemit gjysëm nëntoksor. Gjithashtu mendojmë këtë vit me fillu edhe ndërtimin e qendrës së grumbullimit dhe trajtimit të mbeturinave vëllimore dhe ndërtimore.
E qartë, për fund, zoti Musliu, kur jemi të mbeturinat, kompania pastrimi ka thënë se edhe gjithë borxhlinjt, pra, do t'i dërgojnë për mbarues. A jeni të informuar për këtë dhe a e dinë qytetarët se kanë borxhe dhe do të mund të ndjekin faktikisht të rrugët e tjera përmes për mbaruesve? Po, është e vërtet, ne kemi pas disa takime me ndërmarjen pastrimi, kemi diskutu për borxhet të cilat kanë ndaj ndërmarjes, me të vërtet numri apo vlera e borxheve është e lartë, gjithashtu po flasim dikun për inkasim prej 50%, pra nëse ne faturojmë dikur rreth 4 milion euro në brenda vitit, vetëm 2 milion brim be inkasu, e që realisht është 50%, është një ullje, kisha me thonë është një përqinje një ma ullë në janë, tani nëse flasim në Ljubljanën, sot veçmërëm informatën që dikur në Ljubljanë, inkasimi sillet rreth 75-90%, në qytetet tjera realisht është e tillë, të 80% 75-80%, ne jemi 50%, andaj dikur po flasim që duhet edhe pe gjysma e 50%, për 25% gjithsesi me urrit pjesa e performancës së inkasimit, është e domosdoshme, në atë mënyrë që realisht edhe ndërmarrja pastrimi edhe komuna me pas stabilitetit financiar dhe mundësi për me i bo për investimet kapitale. E qartë, atër, zoti Musliu, i falenderoj shumë për kohën që gjatë të lidheshit këtu me neve në direkt drejt për drejt për të na informuar edhe më shumë mbi këtë organizim, por edhe planet për Prishtinën. Faleminderit edhe njëherë. Faleminderit edhe ju. Shikojës të nderuar, ne tani do të shkëputemi me një blok të shkurtër marketingu, por do të kthehemi me pjesën qendrore të këtij direkti, ashtu siç e dimë të dielën pra zgjedhjet të cilat u mbajtën në të katër komunat e veriore të Kosovës, kanë sjellur një situatë re në veri ku katër komunat do të drejtohen nga kryetar shqiptar. Në anën tjetër, lista serbe pasi nuk mori pjesë në zgjedhje u pa të jetë prezente në prezantimin e kapaciteteve të forcave të armatosura të Serbisë me emrin Granit 2023. Gjithashtu, siguria kibernetike është edhe një sfidë tjetër për qytetarët e Kosovës, e për këtë temë dhe temat të tjera politike, pas pak këtu me neve në studio të jetë deputeti i PDK-s, njëherit antar në Komisionin e Çështjeve të Sigurisë dhe Mbrojtjes, zotri Hisen Berisha.
Shikoj të nderuar, u rikthyem në pjesën qendrore të këtij direkti, ashtu siç ju paralajmërova edhe më herët, këtu me ne kemi deputetin nga radhët e Partisë Demokratike të Kosovës, zotrin Hisem Berisha. Përshëndetje zoti Berisha, mirë se erdhët në direkt. Përshëndetje edhe juve. Faleminderit për mundësinë. Faleminderit edhe juve për kohën. Atëherë zoti Berisha, kemi shumë çështje të politikës aktuale dhe këtyre zhvillimeve të fundit me të cilat do të diskutojmë së bashku, por po fillojmë me zgjedhjet e fundit në katër komunat veriore të vendit ton e që janë me shumicë serbe, por që u zgjodhën 4 kryetarë shqiptarë. Si pat këto zgjedhje dhe sa do ta kemë të vështirë nisjen e punës e këta kryetarë? Njëre para, zgjedhjet si tila u bë mirë që u majten, janë kategori kushtetuese obligative, si tila është dashur të mahen edhe atëherë kur janë dekretu njëherë, mos ketë pra nevoj për shtyrje. Tani, kontestimi i tyre, ndërhyrja ndoshta presioni politik edhe i partnerëve ndërkombëtar që ato të mos mbahen të shtyra, atëherë është pasojë e mos analizës në kontekst të mbajtjes ose jo të tyre, ose mos krimi të rrethanave politike, proceseve të tilla politike, që sjellin deri aty sa të krijohet ajo vakancë institucionale që pastaj imponojnë zgjidhje detyrueshme. Këto u mbajtën, edhe pa u mbajtur, kam pas mundësinë të jap opinionin tim dhe i kam konsideruar prej atëherë se legitimiteti i tyre politik, efekti i tyre politik, do të jetë i diskutueshëm. Si proces, kemi tregu se kemi kriju standardi institucional për organizimin dhe mbajtjen e zgjedhjeve, në aspektin e rregullave parimeve demokratike që respektohen edhe në BE, edhe në vendet e BE-s, por çështja është tash e karakterit politik dhe u pa se atje edhe vetaj proces zgjedhor, edhe gjithçka që është zhvilluar që nga shtatori 2021 e deri te akti i fundit i zgjedhjeve, pra aty përfshin ato përplasjet atëshme, marrëveshjet e ndryshme antikushtetuese etj. Që kemi përmendur disa herë, e deri te këto ditë mendoj se kanë qenë thjesht një skenar, të cilin mirë kanë ditur edhe kryeministri juan por edhe Vučić në Beograd, edhe i dinë mirë se cilat janë efektet e tyre politike. Unë e konsideroj se rezultati politik apo efekti politik është i diskutueshëm apo është nul për këto zgjedhje. Përkundrazi, tash do t'ja fuqizojnë pozicionin e Vučićit në bisedimet që pritet të mbahen. Se mendoni që do t'ja fuqizojmë? Pse, po shipe, fakti se kemi pas me ndikon 45.000 e diçka njerëz me të drejtë vote, që nëse i përkthejmë në numër të banorëve, përbëjnë një shifër të madhe, dhe nga këta 45.000, nga komuniteti serb që dominon në këto territor, 4 komuna, kanë dalur 13 qytetarë të komunitetit serb. Kjo të regon se ki një referendum të tipit albinian, vetëm ai din të asilë situatën diri këtu, për të thënë edhe Serbis, po edhe partnerë ndërkombëtar ta lexojnë, për kundër qëndrimeve, pro ajo është qëndrim parimor dhe atë duhet ta bëjnë, pro zgjedhjeve, njohja zgjedhjeve ku ta dione, po ju thuhet hapur se në mënyrë plebeshitare serbët e atij komuniteti që jetojnë atje, qytetarët kosovarët, komuniteti serb që jetojnë atje, nuk e respektojnë rendin kushtetues i Republikës së Kosovës, nuk e përkrahin dhe nuk e njohin as Kosovën, as veprimet institucionale të as shtetin e Kosovës. Kështu lexohet kjo situatë kur në krejt banorët e pjesës veriore të Kosovës, komuna veriore, kanë dalur 13 qytetarë të komunitetit serb, apo 1.000 e diçka votues në 45.000. Do me thonë, nëse dikush pretendon në legitimitet politik, po që i të rezgjedhve, atë tinglon qesharak dhe jo serios në raport me shtetit. E qa me ndoni ju, se do duhet të shtyëshin këto zgjedhje, apo se, sepse lisa jo, serbe i bojkotoj, tash, qëfar do duhet Kosova të bënda? Jo, shife, une i përmenda shkara, zi, se zdeshta munal në detajet të procesit politik, me theksën nga ardhja në qeveri e kësaj nomenklaturë politike në krye me Kurtin, por nuk dashtë amunar në detajet e gabimeve, veprimeve politike në dëmë të Kosovës që janë bë, por e fiksova shtatorin 21, pastaj zhvillimet e 22-tës dhe marveshet antikushtetuse, qofë për targat, qofë për tje, të vetë në, dhe më thënë, këto në kanë sillë në situatë, në një proces politik të pa analizuar mirë dhe të pa koordinuar me partnerët ndërkombëtar që të cilët sa herë kemi bashkëpunuar me ta, kemi pas rezultat politik të mirë, ne kanë sillë në situatë kur ju kemi kriju rrethonën qeveri serbe
që të manipuloj edhe në vazhdimësi, si që ben vazhdimisht me serbet lokal këtu, dhe ata të tërheqen nga institucionet. Krijimi kësaj vakance institucionale e imponon detyrimisht mbajtjen e zgjedhjeve, sepse këto janë kategori kushtetuese dhe janë afate ligjore. Mirë po, epilogun politik të gjithë e kemi parashikuar. E kemi pritë se dy javë përpara është paralajmëruar se lista serbe bojkoton procesin zgjedhor, listën serbe e menaxhon dhe ka kriju vet Beogradi. Pra, ne është dashur, prandaj, kur thoshim se na kemi arrit me proces politik, ti integrojmë edhe ata që kanë qenë dikur rojat e urave. Njerëz pra që se kanë dashur as se duan Kosovën sot, as mund jam imponon këte. Kemi arrit ti integrojmë në institucione, ti kemi pjesë të sistemit politik dhe shtetënor, dhe tani, ajo kryenësia, ajo sillja aventureske që kanë bërë kryeministri me ato deklaratat, provokuese në adresë tyre, ka bërë që ata të lëshojnë institucionet. Dhe tash jemi në një situatë